Pessoa ich Rathbar eu për formalizëm, por për hir të vërtetës, i takon një merit të posaçme kryetarit të kuvendit, i cili qysh përpara mbylljes së sesionit të vitit kaluar publikoi shqetësimin dhe njëkohësisht angazhimin për të çelur si asnjëherë më parë në një kohë shumë të arsyeshme procesin e diskutimeve dhe për t'i hapur rrugë komisionit të posaçëm për reformën e mëtejshme të zgjedhjeve. Sigurisht që kjo është edhe një shprehje e vullnetit të shumicës qeverisëse, që ka një histori të vetën lidhur me çlirimin e zgjedhjeve në Shqipëri nga kthetrat e të shkuarës. Dhe nuk duhet ndonjë mund i madh për të kthyer në historinë e afërt të vendit dhe për të kujtuar 2009-ën apo 2011-ën në Tiranë, ashtu si kundër nuk duhet asnjë mundim i veçantë për të thënë se bazuar në këto dy zgjedhje që përmenda, Partia Socialiste ka qenë dhe mbetet një forcë e madhe, e vendosur dhe shtytse për të modernizuar procesin zgjedhor në Shqipëri. Dhe sigurisht që jemi të bindur po ashtu, që jo thjesht për faktin se rruga drejt përsosjes është e pambarimt, po për realitetin e zgjedhjeve në Shqipëri ka ende shumë vend për përmirësime, ka ende shumë vend për korrigjime, ka ende shumë vend për të modernizuar procesin duke synuar minimizimin e shfaqjeve negative në këtë proces që për hir të vërtetës kanë ardhur duke u tkurur, por vazhdojnë të jenë të pranishme në çdo zgjedhje në Shqipëri. Besoj po ashtu që fal betejave të mëdha pas zgjedhjeve të vitit 2009 dhe pas zgjedhjeve të vitit 2011 në Tiranë janë siguruar disa arritje me rëndësi të madhe që ishin jo vetëm të pamendueshme, por edhe u penguan në mënyrë shumë brutale në të shkuarën. Mjafton fakti që sot është një norme gjithë pranuar e drejta për të kërkuar transparencën e çdo pjese të procesit zgjedhor, duke siguruar me ligj garancinë e çdo aktori në proces për të parë në dritën e procedurës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kutit e votimit dhe materialet zgjedhore, për të pasur një ide të qartë se çfarë progresi është bërë në këtë drejtim. Po ashtu jam i bindur se ka ende dallime të natyrshme në optikën e të vështruarit të zgjedhjeve në Shqipëri për këdo që i vështron ato si për herë të parë. Pra nëse zgjedhjet e 2015-s do të vështroheshin si për herë të parë,
sigurisht që optika është ndryshme nga optika e vështrimit të tyre si pjesë e një procesi dhe mbi bazë krahasimore me atë që ka ndodhur në 2009-ën apo në 2011-ën. E njëjta gjë vlen për 2013-ën. Dhe të mos harojmë se pavarësisht kontestimeve tradicionale të humbësve, qoftë 2013-a, qoftë 2015-a, janë procese të gjithë pranuara në radhë parë nga vetë zgjedhësit. Dhe legitimiteti i fituesve, që është një legitimitet i bazuar tek ky gjithpranim popullor, ka bërë të mundur dhe çeljen e një rruge pa kthim reformash që i kanë munguar vendit për 20 e kusur vite. Nga ana tjetër, ne jemi shumë të angazhuar dhe këtu besoj që mund ta shpreh me plot gojën angazhimin e koalicionit ton dhe të aleancës mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim për të adresuar të gjitha rekomandimet e raportit të OSBE Odirit dhe për këtë arsye disa kohë më parë se sa kryetari i kuvendit të kërkonte nga të gjitha palët angazhimin e mirëshëm të proces, ne kemi ngritur edhe grupin tonë të përbashkët të punës për të bërë një analizë të holësishme, të përgjeshme, profesionale të raportit dhe për të dhënë kontributin tonë maksimal në adresimin e rekomandimeve të raportit përmes tryezës përbashkët të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Pa dashur të zgjatem në detaje, sepse jam i bindur që të tjerët do të flasin në shumë detaje, dua të theksoj dy elementë. Elementi i parë është nevoja për të kapërcyer traditën dhe për të depolitizuar komisionet zgjedhore. Besoj se jemi sot në kohë për ta bërë këtë hap. Është një hap që për hir të vërtetës është kërkuar tradicionalisht dhe para çdo reforme zgjedhore nga partnerët ndërkombëtar dhe në mënyrë të posaçme nga ekspertët e Odirit, por është një hap që të gjithë kemi nguruar ta hedhim për njësë arsyesh që dihen. Ma mendja se këtu do të ishte edhe ndryshimi më i madh që mund sillte reforma e re zgjedhore, në rast se sigurisht do të kishim dakordsi për këtë, pasi ndryshe nga reformat e tjera, kjo është një reformë për rregullat e lojës. Dhe ne jemi shumë të vetëdijshëm dhe e ruajm shumë të freskët në çdo aspekt të punës dhe vendimarrjes sonë edhe gjendjen e brendshme kur ishim në opozitë, për faktin se reforma zgjedhore duhet të garantojë të gjithë palët. Dhe nëse për të gjitha reformat e tjera konsensusi është i dëshirueshëm, por nuk është absolutisht i domosdoshëm, për këtë reformë besoj se konsensusi është jo vetëm i dëshirueshëm, por i domosdoshëm, pasi nuk mund të privohet asnjë palë mundësia për të hyrë në fushën e betejës zgjedhore me rregulla të qarta dhe të barabarta për të gjithë, duke përdorur vullnetin e shumicës. Së dyti, mendoj se kërkon një diskutim çështja e reklamave elektorale.
është pjesa më e shtrenjtë e fushatës zgjedhore dhe është pjesa më e errët në shumë aspekte. Besoj se duke u bazuar më shumë tek analiza jone për bashkët se sa tek shëmbujt, pasi shëmbujt janë nga më të ndryshmit, ka vende shumë demokratike që kanë të njëjtin sistem, pra që i lejojnë reklamat elektorale pozitive apo negative pa limit, ka vende që i lejojnë në mënyrë të limituar në kohë, ka vende që i ndalojnë, pra shëmbujt janë nga më të ndryshmit. Unë besoj se për ne është e nevojshme të bëjmë diskutim, pasi nuk do të ishte në këndvështrimin tim pa udhë që ta shkurtonim këtë zë në shpenzimet e fushatës dhe të lehtësonim barrën e madhe financiare që ky zë ka për partitë që janë seriozisht në garë. Sigurisht që mund të ketë zgjidhje edhe të ndërmjetme, nuk kemi flas si Parti Socialiste në një formul të përcaktuar. Në këtë reform jemi shumë të interesuar që të trajtojmë së bashku me partitë e tjera problematikën në tërsi, pa imponuar asgjë, por me gjithatë, diskutimi në këtë pikë do t'ja blende. Dhe duke e mbyllur, doja të nënvizoja edhe domosdoshmërinë për të adresuar në mënyrë më të qartë dhe mundësisht më efikase dhe çështjen e korrupsionit zgjedhor, i cili krahasuar me të shkuarën është kurur në mënyrë të ndjeshme, por mbetet një shqetësim, sidomos në zonat më të varfra dhe sidomos në rastet kur prevalon një mendësi tradicionale e fisit apo e klanit. Ja i bindur që reforma territoriale administrative na ka dhënë një bazë të re shumë solide edhe për të pasur një proces zgjedhor më të mirë. Ja i bindur që transformimi strukturor i organizimit të shtetit në nivelin e dytë ka shënuar një hap kolosal në luftën kundër korrupsionit dhe ka sjell një ulje drastike të këti fenomeni që në nivelin e dytë të qeverisjes ka qënë shumë i përhapur. Mjafton të i hedhim një sy historisë pronës dhe maleve me letra falco të pronave të grabitura padrejtësisht, apo historisë investimeve publike në shumë zonat Shqipërisë, ku çka shkruajnë në bilancet e komunave nuk reflektohet në gjendjen fizike të infrastrukturës ku pretendohet se është investuar, për të mos u zgjatur në gjithë zinxhirin e këtij korrupsioni shumë të përhapur, që padyshim e ka ndikuar jashtëzakonisht shumë edhe cilësinë e procesit, e çdo procesi zgjedhor në Shqipëri, qoftë për zgjedhje vendore, qoftë për zgjedhje politike. Në kushtet e reja, është pak po e sigurt që kemi një bazë shumë më të shëndetshme dhe shumë më të favorshme për zhvilluar
zgjedhje me një cilësi më të lartë. Jemi bindur që do t'ja dalim dhe jemi bindur që do të çojmë më tutje me një përpjekje të përbashkët dhe fal edhe udhërfysit që na është vënë dispozicion nga ose bëjë odiri në përmjet raportit, do të mund të bëjmë më të mirën, sigurisht, duke mos e fshehur pikpamjen time të gjithëhershme, që kur ka konsensus, jo domosdoshmërisht bëhet më e mira. Shumë faleminderit.